shkruan Frokçupi. Sali Berisha i u gërmush gazetares thell në sy, si ti hynte në kafkën e kokës, vetëm pse ajo i zgjoj të vdekurit e palosur në mëndjen e vrasësit. E pyeti për 4 të vrarët e qeverisë më 21 janar. Berisha u përgjigj për të tjerët, për të vdekurit e Gërdecit. Jo, fola për Gërdecin, tha Berisha, si në lojën e një çmendine ku luhet me kukulla të vdekur. Të gjithë vrasësit janë njësoj. Ditën e fundit u bie në qafë të vdekurve. Diktatori i parë, sapo kishte vrarë kryeministrin Mehmet Shehu, ndodhi njësoj. Ja kështu si në numërimin e viktimave post-diktaturë. Ishte ditë qershori, e nxehtë, vetëm një vit pas vrasjes. Enver Hoxha vjen në Kongresin e Veteranëve të Luftës në sallën e koncerteve në Akademinë e Arteve. Udhëheqësi vendosi që në pushim me seancave të takonte një grusht veteranësh të zgjedhur me dorë, jo të gjithë dhe jo shumë prej tyre. Lulishtja e akademisë bënte hije për 100 burra. Të parin sapo doli nga salla takoi Gani Tuçepin, një burr i gjatë i drejtë si pushka thuaj. Ganiu ishte mjeshtër i pashoqi kanaleve ujitse, Dibran i mësuar në Bullgari. Është Gani Tuçepi, sot mbushin 100 vjeç, i tha Enveri Tramizalia. O jetë gjatë Mehmet Shehu. Lëshoi frymën Enver Hoxha dhe pa thell në sy, si ti hynte brenda kafkës. Të roni ju shoku Enver, tha heroi punës socialiste dhe bëri sikur nuk kuptoi çfarë emri të vdekurit tha tjetri. I dyti që Rizave Ipi, heroi popullit, ish komandanti brigadës së 5, ishte caktuar të takonte Enverin. Është Rizave Ipi shoku Enver, tha prapra Mizalia. O Mehmet Shehu, kam në shtëpi bishakun që më ke dhuruar gjatë luftës, ju drejtua Enveri. Rizaj, një buri shkurtër, në mërmëritje tha se është nderë që e mban atë biçak, por u tkurre u bosa një grusht, kur diktatori e thëriti me emrin Mehmet Shehu. I fundit ishte Shefqet Peçi, edhe këti i tha, o Mehmet Shehu, mos thuaj se fush bardhën e bëra unë, o Mehmet Shehu, e bëri partia Mehmet. Shefqeti i shuar për trimrin, atë qas nuk po i gjente vendi vend ku të futej. Mehmet Shehu ishte vrarë dhe ishte i vdekur, autori vrasjes e ngatronte me të tjerë. Puna ime si gazetar më çoi të isha i pranishëm në këtë lojë si në tragjedi Macbethiane. Edhe gazetaria Rovena Cerka, njësoj si unë, u gjend në një skenë të ngjashme mbrëmjen kur në vendin kur agjaku i 4 të vrarëve në kryeministri, vetëse kjo mundi të pyes autorin. Si janë kështu të gjithë vrasësit njësoj? Vjen një moment kur fajsojnë të vdekurit. Ata të 4 kanë qelluar mbi xhamat e zyrës prandaj vram, tha kryeministri. I fajsojnë edhe pse i zuri gjakut të vrarëve. Gazetari Merobaze shkruan se ish kryeministrit në turbullirën e gjakut të zënë ngatrohen të vdekurit. Vrasësve u krijohen neurozat, obsesione dhe histerit, dhe për këtë ndëshkojnë prapë të vdekurit prej tyre. Po të ishte e mundur 28 të vdekurit e Gërdecit dhe 4 të vrarët në oborin e kryeministrisë, do të zhyteshin qindra metra në tokë, veç të mos flisnin e të mos flitej kurrë rreth tyre. Në fakt po zhyten. Në vendin ton ka luftë civile, por nuk ka të vrarë, ka më shumë se 3000 të vrarë pas demokracisë, por nuk ka vrasës. Vrasësi i fundit sfidon të gjallët, jo se nuk kanë vrarë, por ju nuk keni dëshmi. Këtu janë urdhëruar militantët e Njerëz Krahin për të vrarë njerëzit e krainës tjetër, por nuk ekziston faj. Këtu ka grabitje të pasurisë publike nga familja e kryeministrit, por nuk ka krim. Vjedhja dënohet nga kanuni, por jo nga ligji. Tu përdit ata që kanë vrarë, por na hyn thellë në kafkën e kokës e na thon do të kthehemi prapë, prap do të vdesim, por as kjo nuk quhet për gjë. Ne nuk kemi drejtsinë me vete, domethënë edhe ne quhemi të vdekur. Ktu dashka që edhe presidenti tjetër i Republikës të vi nga kompania e vrasësve ose tjetë vrasës, sepse kemi demokraci. Ne nuk kemi asgjë, të gjithë kanë ata. Drejtësia nuk ka asnjë mundësi të flasë me të vdekurit. E prandaj deri atëherë nuk ka drejtësi për të gjallët. Drejtësia mund të hapë çështje gjyqësore për të dënuar të vdekurit me akuzën pse gjaku juaj na zuri udhëheqësit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.